për momentin nuk jemi as stadion ku mund t'i zhvillojmë ndeshjet. Jo, shiko, na e ja kemi tregu direkt stadionin edhe kompleksin Hajvalin edhe normalisht edhe federatën. Kure ka po Hajvalin, me thonë drejt, u gzu shumë, sepse na tregoj si në Austri nuk i ka pos të kushte. Nuk kam pos kompleks servitori për kombëtarë në Austris. Dhe tha, këtu imi do më thonë shumë, sepse kemi shpinë tonë, si është alotën në përfundim, do më thonë, alotë du të më rëglu, po fushat janë edhe zhvesturët edhe këto, do më thonë, mundu me punu, edhe këto, kjo është në gjithë më mi, sepse kërë ki një shpinë tonë, punën që shduhet 100%, dhe normalisht është stadioni, pa dhe vokri, shpresojmë si sa ma shpejt do kryet krejponimit edhe normalisht ku me konë si për i shtatorit të kemi pos 100% në stadion në gatshëm për lojt National League. Në konferencë fu, da u pjot edhe, a do të ketë ndo një afrim në komtare, ndo një lejtari cili mund t'i bashkohet komtarës tonë, ndërko presidenti Agim Ademi të regaj që janë duke ja reguluar pasaportën Elvis Rezhbeqaj, një lejtari cili lua në Bundesligë. A mund të presim që kjoj lejtar të jeti gatshëm për ndeshin e 22 marsit me Armenin? Unë po shpresej si po, po normalisht si ta shëvaret si shkën e procedura e dokumentave dhe të gjithë, po normalisht si na treneri ka ta shëndorë të gjithë të lejtar të listit e din të gjithë lejtar si jënë në për Evropë, si akoma nuk kam vendosur, si mune me kanë direkt, si me thonë, një ndimje e madhe për ekipën me kanë gatshëm për me lujtë. Sepse na i kemi ekipën nga qëmë, po normalisht i duhet më rritë liveli edhe me dolitar eksa nashtë